Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan nesër zhvillon një vizit në Greqi, një vizit të nivelit të lartë, ku do të zhvillojë takim me kryeministrin Kyriakos Mitsotakis. Por më shumë për këtë takim, por jo vetëm, do të prekim pak edhe situatën e luftës në Ukrainë, por edhe atë në rripin e Gazës. Me mua në studio është pedagogu në Universitetin Mesdhetar, pedagogi marrëdhënieve ndërkombëtare, Dritan Hoti. Mirëserde, Dritan, faleminderit shumë. Do flasim fillimisht për këtë vizit. Është një vizit mjaft e rëndësishme, duke patur parasysh rrethanat, apo kohën ku zhvillohet ajo, po të tashme dim se si ka qenë situata para pak kohësh mes dy vendeve. Të dyja vendet kanë një mosmarrveshje për sa i përket mosmarrveshje territoriale në detin në Mesdhe dhe Egje. Ka një ulje të tensioneve, por gjithsesi nuk mund të themi që janë afruar dy vendet qinje, apo jo, Dritan? Jo, nuk janë afruar ende. Erdogan i tha, si e shqiptojnë turqisht Erdogan, se kanë atë cirkonfleksin sipër, që kemi ka të bëjë tha me një interconnected history, pra një histori e ndërlidhur ndërmjet dy vendeve, dy kombeve, dhe kjo është ka një background që nga perandoria otomane kur Greqia ran dominimin e saj, mandaj kemi rizimin kombëtar grek e mbështetur mbi doktrinat një lloj rigjenerimi të perandorisë bizantine, por për masa e Greqisë fuqi e saj ishin në përpjestim, pra në dizavantaj me ambicjet e Greqisë, dhe konteksti historik nuk e favorizonte një sipërmarrje të tillë historike. Ndoshta Rusia në kaun tjetër i ka ushqyer vetes ato pretendime të jetë një lloj Rome e tretë ose Rim i shërimit i Bizantit. Mandej kemi ato që janë grindjet e trashëguar nga historia që ka të bëjë, siç e thatë ju, me ishujt e Egjeut. Me Mesdheun lindor çështjen e Kiprës, dhe aty mandej janë edhe pasuritë nënujore që janë zbuluar së fundi, pra gjithë në detin Mesdhe, të cilat i japin një trajt dhe një fizionomi të natyrës gjeoekonomike dhe etnike kompleksitetit të marrëdhënies ose mosdakordësive ndërmjet Greqisë edhe Turqisë. Pra janë disa çështje që i ndajnë dy vendet. I ndajnë edhe i ndajnë në një moment kur Erdogani kërkon një rizgjim. Disa piketa të reja të influencës turke mbështetur në një lloj mishërimi të neo-otomanizmit, dhe Greqia është një lloj bariere parë. Pra, me këtë vizit, çfarë po synojnë dy vendet? Të afrohen? Po, ka një deklaratë të rëndësishme që ka bërë Erdogan. Kyriakos, miku im, nëse nuk na kërcënoni, nuk do t'ju kërcënojmë. Duke si kur topin ja lë Kyriakos, po, kryeministrit grek. Po kërkon një zgjidhje ekuilibrit të këtyre problematikave që sapo sipër përmendim, dhe takimi i Erdoganit nesër, i cili do të eskortohet nga 3500 forca speciale të ekamit, fond forca praktike. Dhe një delegacion 200 të mos gaboj ministra, diplomat, biznesmen. Si thuhet anglisht motorcade, një marshim protokolar me makina, do të është në moto në një agjende pozitive ndërmjet dy vendeve, pra që kërkon një zbutje të marrëdhënieve dhe mandej angazhimin e një bashkëpunimi ekonomik i cili mund të jetë edhe si një lloj themeli kryesor për paqetimin e dy vendeve, por përpara se të arrijë në një stabilizim marrëdhënie duhet të kalojnë, të arrijë në një zgjidhje kompromisi të problematikave në qytet. Këtë doja të pyesja, mund të arrijë ky përafrim nëse nuk është zgjidhur mosmarrveshja territoriale mes dy vendeve, Dritan? Shiko, marrëveshja territoriale është sankcion. Konteksti historik kur ka ndodhur marrëveshja territoriale ishte defavorizues për Turqinë si shtet i kombi dal nga perandoria otomane. Dhe ka një sër traktatesh konventash që nga fundi luftës parbotore dhe me radhë, nuk po i përsërisim, të cilat kanë përligjur, domethënë, zotrimin e Greqisë mbështetur në normat e drejtës ndërkombëtare të këtyre ishujve, të cilët në planin gjeografik, përsa i përket gjeografisë, janë shumë afër me Turqinë. Edhe ka një lloj ambiguiteti, janë pjesë integrale e Greqisë e sankcionuar nga normat e drejtës ndërkombëtare, por gjeografikisht janë shumë afër me Turqinë, dhe Turqia de facto ka pretendime të natyre, jo vetëm territoriale, por edhe ekonomike së fundmi që lidhet me nivelin e hidrokarburit. Erdogan ishte edhe provokativ. Vetëm 2-3 ditë përpara tha që janë shtete bashkuara. Ka qenë prag lufte dy vendet. Patjetër, disa herë dhe Erdogan ka qenë shumë kërcënues përkundrejt Greqisë, por ai provokoi sërish duke thënë që janë shtete bashkuara, të cilat nuk janë të interesuar që të ketë një përafrim ndërmjet dy vendeve, po unë nuk mendoj se janë shtete bashkuara, pasi janë të dyja anëtarë të NATO-s, që sigurojnë të dyja Mesdheun lindor, nëpërmjet Greqisë kaluhet në Afrikën Veriore, dhe Turqia është një shtet euroaziatik
i ndërlidhur me arealin Evropës nëpërmjet Evropës juglindore, Afrikës Veriore dhe shtet aziatik dhe shtet, do me thënë, një shtyllë kryesore e rendit në lindjen e mesme, rendit ndërkombëtar, marrëdhënie ndërkombëtare ndërmjet shteteve në lindjen e mesme, dhe mendoj që është një hap i madh për kundrejt një paqtimi mbështetur në praktikat pragmatike, pra një regullimi nëpërmjet disa marrëveshjeve të cilat mund vendosin që inkovenojnë të dyja vendeve, nuk e të dyja vendeve, por jo një zgjidhje ideale, pasi nuk ka zgjidhje me përfitime absolutiste. Kur ka një krizë të një natyre të tillë, kaq komplekse, ngërthehen përsëris elementi etnik, Çipri 75% janë grek, Çipriot 25-30% janë Republika Turke dhe një prezencë ushtrisë turke, kur kemi ishujt e gjithë me zdeun, kemi dhe problemet ujore dhe të pasurive nëntokësore, pra janë tërë kompleksiteti atyre që të quajmë ne marrëdhënie ndërkombëtare, si dhe karakteri i marrëdhënieve ekonomike ndërkombëtare. Prandaj,